Zonja dhe zotrin, përshëndetje. Jemi këtu në intervistë veçantë. Flasim pak për teknologjinë futboll, futbollin modern. Kemi një specialist, por jo nga Shqipëria, është italian. Flasim me Francesco Vitobello, i cili është sot në asojtë gjëra që ne nuk e dimë gjitha. Francesco, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe në Ora News. Faleminderit. Shkënaqësi, sepse gjithmonë ju shikojmë me teknologjinë, me video, me gjëra interesante në futboll. Nuk është futbolli më siç ka qenë më para, ka ndryshuar? Po, ka ndryshuar, janë shumë mjeti tjetër që ndihmojnë sporti për rritje performanca lojtarëve, që vjen në ndihmë trajneri edhe stafi teknik për rritje sëlsi edhe stërvitja edhe ndeshje. Mbaj mend një intervistë Diego Armando Maradonas, kur e krahasoni futbollin e sotëm dhe dje, ndryshon stadiumet, ndryshon filmimi, ndryshon teknologjia. Çka ka ndryshuar në botën e futbollit tashmë? Është futur kaq shumë teknologjia dhe aty? Po, është shumë teknologjia, por në fund fare futbolli, lloji i futbollit ose sporti është njëta. Teknologjia ndihmon për monitorimi, performanse, për mësime nga ana metodologjie stërvitje. Ma shpjego pak video analizë, si bërni ju, sepse unë janë gazetar, duam ndonjëherë të jem atje të shikoj që ndodhë. Atëre, video analist, figura video analistë në Shqipëria ka asë një vit që është në është futur. Është futur, po. Edhe Federata Shqiptare besojnë shumë në këto roli, edhe videoanalista boj një punë e rëndësishme që ndihmoi trajneri, staf teknik për analiza ekipi kundërstari edhe ekipi vet për sidomos për pjesë taktike. Ka çdo ekip shqiptar, të paktën në Superligë, një video analist? Deri 2018, jo. Nuk s'ka qenë një rol, ishte zëvendës trajneri që mbulonte këtë roli. Por është tashi është një figura që do të ketë brenda organigrama ekipeve, kështu stafi. Sa ndihmon video analiza trajnerin për të parë se kush lojtar vrapon më shumë, kush nuk luan në pozicion mirë? Ndihmoj shumë analizën ndeshjeve, ndihmoj shumë sepse ti shikojnë me qetësi pas ndeshje, sidomos një ditë pas ndeshje, si kanë vepruar lojtari, si kanë respektuar detyra që trajneri ka dhënë në stërvitja brenda javës. E ta ndihmoj në mënyrë objektive, është në mënyrë që përbëj një përballje me lojtarët për t'rregoj që në momenti X, momenti saktuar, ti nuk ishe në vendi e saktë, në vendi i dur për të pasur një ndeshje më të mirë, absolutisht. Megjithatë, nuk është vetëm video analiza. Unë shikoj që janë futur dhe mjete tjera. Ku diun, çaj vini lojtarëve këtu, po, ku i vini që vrapojnë, çaj gjithmonë në 2018, në 2018 ku fillova puna me Teuta, kemi bashk stafi, kemi lameruar presidenca që kishte nevojë për një pak të teknologjia brenda ekipet, edhe kemi bler soqata, ekipi të UTE ka bler GPS-e që janë dispozitive, në pak fjalë teknologjike, që vendosim brapa shpinë lojtari për matje, kilometra, shpejtësinë lojtare. Unë shikoj për shumë në televizor, kur ka ndeshje. Letë të marim i shembul, lojtari i Manchester United ka bërë x kilometra. Në ndeshjet e futbolit në Shqipëri, kur shikoj ndeshje, nuk e bëhet kjo? Ka që vështirë është që të futet? Jo, aty është software, aty të ashtu nuk e di televizori
platforma televizore, si, por këto janë dhënat që ne kemi për ekipet, janë dhënat private, sensible, dhënat sensible që ne mbajmë për vete. Nuk I mbani për vete, këto ju e qoni presidentit, a trajnerit, si funksionon? Jo, për presidenti jo, vetëm ku do në kërkoj logaria. Kërkoj logaria, logaria presidenti, atër e qoni. E, por këto janë dhënat që na duhet ne për përmisoj edhe nga ana stërvitore, edhe për stërvitje, edhe për rritje cilësia lojtarëve. To ju i bëni vetëm në ndeshje, apo i bëni dhe në stërvitje? Në filimi, se nga ku e di unë, kemi qenë ekipi parë që kemi bler një sasia, ishin 13 GPS-e, 10 lojtari, plus 3 lojtari që vinte nga stolat. Normalisht na duhet 20, sepse në stërvitja duhet monitorim e stërvitja, për monitorimi ngarkesa stërvitja. Ngarkesa stërvitore. Që ndryshojnë si pas mikrocikli javore, kemi disa ditët që duhet më shumë, e disa ditët tjetër që duhet më pak. E këto është një feedback që të japë GPS. E, sezoni parë, 2018-2019, kemi përdora 90% vetëm në ndeshje. Pastaj, vetëm në disa stërvitja kemi përdora vetëm pse kishe nevoj përgatit atletik. Disa lojtarë shqiptarë janë dembel, nuk vrapojnë shumë fush në lojës. Edhe besoj që unë them do të aprishin këtë GPS-i, nuk duen që të rëgojnë sa kilometra në vrapojnë. Në filimi, sidomos lojtari që ishen me eksperienca që e kalosën për shumë vite, kishe parë si një armik. Pasta e kanë kuptuar që ishte një ndime për kundra dëmtime, sepse nuk është vete monitorimi stërvitja, por është monitorime diri se cili nga ne ku ka mundësi për shkoj. Ku mund shkoj. Dersa mund të arrij. Po. Qartë, në Itali përdoret shumë, ka shumë video analist, njerëz që merren me këtë. Sa njerëz specialist kanë klubet e futbollit në Itali që merren me këtë? Ne flasim patjetër Serie A ka një stafi që totali shkojnë deri 13 veta, që është si një ekip. Një klub. Një klub ka 13 njerëz që merren me jo vetëm video analista, të gjithë nga dy zëvendës trajneri, tre ndihmës për fusha, dy video analista, sepse dy ose tre, varet, sepse për shembull dy trajneri që bëra un kursi në Itali, përdorin dy, një për ekipi vet e një për ekipi kundërstare. Ka klube futbolli që nuk kemi asnjë. Nuk kemi. Anglia ka të ndryshme, Anglia ka deri 5, por flasim vetëm për elitë futbolli. 5 video analist. 5, sepse janë kush merr vetëm me goditje standarde, kush merr vetëm me lëvizje me lëvizje mbrojtës, kush merr vetëm për faza mbrojtës ose për faza sulm. Ka një kultur tjetër që shpresojmë do arrijmë edhe ne avash. Francesco, të lutem, më thuaj, si shikon futbollin e të ardhmes? Si mund të shkojë kjo bota teknologjike? Do futet më shumë, do zhvillohet më shumë? Teknologjia për Shqipëria ka nevojë. Shqipëria ka nevojë që do fut më shumë brenda. Për ekipe. Jo, nuk e them vetëm në Shqipëri, e them edhe në botë. Në botë është një nivel i super avancuar. Modeli fundit ka inteligjenca artificiale. Sepse unë shikoj tani, Francesco, shikoj goal line technology. Shikoj mbase mënyra se si mundet që po mendojnë që offside-in ta bëjnë me teknologji në për stadiume. Kujtë unë e qindra gjera që teknologjia po futet çdo ditë më shumë në botën e futbollit. Për puna GPS-e nuk kemi shpjeguar dire, nuk kam qenë qartë deri në fund. Okay. GPS-e që përdorim ne në Shqipëri janë modeli i fjesht. Modeli që përdoren dhe telekamera, pavarësisht telekamera që ka për shembull Sky ose televizor. Dhe ju sërbiti e dini, ky lojtar ka bërë kaq kilometra, nuk mund të bëjë më shumë.
Po, sepse po, dini, se bëj organizmi pas, pas pisë ndeshje, për shembull, krijoj një standard për lojtare. Për shembull, krijoj një idea, një idea më, më konkrete, për shembull, që këtë lojtari ka këtë mesatare. Edhe po kjo mund bëhet për kundërshtarin, ta zbulosh sa ka. E jo, por për sa ka vrapuar ai. Po, për kundërshtarin jo, sepse se kompania dhënat ke vetëm 2-3 dhënat që janë generike. Për shembull, kilometra totale, totale edhe kilometra total. Okej, Francesco, plot mirëship. Komplimente. Faleminderit. Ku e ke mësuar? Shqipun e kam mësuar me fëmijët soqatën time, sepse unë në Durrës në 2013 kam krijuar një soqata sportive nga emri Juvenilia, edhe në raportin me fëmijë kam krijuar këto sintonia, edhe nga këtu kam mësuar, edhe më kanë korrigjuar shumë herë ku unë ka bërë gabimet. Qa bënë me fëmijët? Atëre, unë kam bërë shkolla sportive, jam licenciuar si kemë bërë universitetin në universiteti sportive, me dy dega. Dega që ka lidhje me sporti, flasim licenciuar për trajneri, edhe pastaj një për fëmijë, për fëmijë që do rriten, për zhvillimi e trupi edhe... Në Shqipëri, ti po stërvit fëmijat. Si stërvitën fëmijat të? Atere, fëmijat, ne mundojmë për stërvitët mirë fëmijat, por për momenti, këto është në realiteti, mungon shumë infrastruktura. Shpresojmë që qeveria, bashkë federata, bojnë një investime për gjithë qyteti shqiptare, jo vetëm për Kalçeto, por edhe palestra në kuptimi ku është mundur bëj volej, basket, mungon në infrastruktura. Ju i stërvisni fëmijët, se është interesante tashmë, për të gjitha sportet, qa moshe është kjo? Po, unë ku e kam kryu soqate, kam fokusuar interesi për fëmijë nga 5 vjeç që janë parashkolore, deri 18 vjeç. Atëre bje që është 9 vjeçare edhe shkolla mesme. Sepse aty kam shumë nevoja, aty brënda këto fasha, shtresa, fëmijet, janë në italisht që në fazi sensibili de la kreshita, janë faza që ku është momenti saktuar për bëj një sport që rritje trupi në mënyrë e shëndeshme. Okej, me jetë, ju nuk jeve një vetëm të kë fëmijet. Ju, naturisht, keni qenë dimës trajnjerët e Teuta në futbol, së bashku me futbolistë e mirë njohër dhe trajnjerin Blendi Shkëmbi. Po, me Blendi nga 2018 ka bërë vend trajneri, kam një lidhje shumë e mirë. Edhe kemi fillu bashkë edhe dy pjestarë tjetër stafi, kemi fillu një karriera sportive bashkë, edhe raporti lidi shumë pozitive, aji është i ri si trajneri edhe ka shumë qef për statistika, për GPS, për teknologjia. Jemi bashkuar shumë edhe nga këto pjesë. Me jetë, ju synoni që të vazhdoni karjerën e trajnimit në Shqipëri? Doni të tjeni trajnjerë? Doni të bëni diçka? Po, për trajnjerë. Të veçantë, që mendoni? Unë mendoj që në situatë aktuale do mendoj për bëj mirë puna që bëj deri tani, kështu ndihmës trajnjeri edhe video analista. E pastaj me kohë nuk e dim, si thoni ju, ishala zoti. Ishala zoti me jetëmën, po ju shkoni me këto kurset, i ke bërë këto... Atere, po, unë bora licencë, ka marrë nga Italia me licencime trajneri që quhet UEFAB, pastaj bëra këtu në Shqipëri, në Federata Shqiptare, në licenca UEFA A, që është për futboli profesionist. Edhe në 2019 kam qenë një nga grupi i parë që ka bërë
nëse lija federata kursi video analisti. Okej, kur jemi licencuar për do jetosh në Shqipëri? Mendoj po. Mendon po, kur i mbyll syt. Po. Dhe mendon, do të bësh trajner? Kur mbyll syt jam me qefi do ta them po, por është një bota shumë vështirë ku duhet shumë eksperiencë. Jo vetëm në lidhje me fusha, ma duhet eksperienca edhe në pjesë komunikime. Dosena, Debiazi, Edi Reja, Panucci, shumë emra në Itali. Këto janë krasime shumë... Jo, jo, shumë italianë që kanë ardhur këtu, nuk po të flasim për asaj për Sormanin dhe trajnerët e tjerë. Italiani përshtatën shumë mirë për me ambienti shqiptare, sepse shqiptare janë shumë të hapur për bashkëpunimi, sidomos me njerës që vjen nga një kultur tjetër, sepse kemi tradita në Italia jo vetëm për futboli, por për kompetenca që... Sa shikoj, trajnerët italianë për klube nuk funksionojnë. Gjallin dhe Bjazë me ekipin kombëtar është histori tjetër. Por trajnerët italianë me klube nuk e di, gjuha, mardhënja, shtërvisim shumë futbolistë shqiptarë? Për mu është më shumë pjesë komunikime. Ku vjen një trajneri që nuk e di mirë, nuk e një mirë ambienti shqiptare, mendojnë që ka mundësi përbëjt të gjithë gjona që ka në mëndje. Në realiteti nuk është ashtu, do përshtatet me, jo vetëm me ambienti, ma edhe me mentaliteti lojtareve që kemi në Shqipëria, që shumica janë profesioniste, profesionale, por kemi pjesë tjetër që ndoshta akoma mendojnë si amatori. Ti vetë ke luajtur futboll, apo jo? Po, kam luajtur jo shumë, deri 22 vjeç, pastaj bëra një pak dëmtime, por më shumë unë kam luajtur, e kam bërë akademia profesioniste në Andria edhe Foggia, që janë qyteti afër ku kisha banuar, unë pastaj kam bërë në kampionati San Marino, që është Serie A San Marino, kam bërë dy sezoni me një ekipi që quhet San Giovanni. E pastaj në moshën 22, pse unë një kocisht kam bëhë universiteti, nuk përbaloj do të shu edhe dëmtime, edhe studime me shkolla, edhe pastaj. Francesco, pëlqen Shqipëria? Unë Shqipëria më ndje shumë mirë, jam shumë mirë, jeton në Durrës, një qyteti që më ka, si që vetë më ka, akonto, më ka të reqër, më ka futur brënda. Po, brënda komuniteti, në mënyrë shumë naturale, pas një kontrasti ose tjetër. Me ke jetë në Durrës? Unë jam martuar me një shqiptare. A, pa ti që ke dhëndër në Shqipëri? Po, që kam të po. E di, e kuptam ke në dhëndër në Shqipëri, apo jo? Po, dhëndër, jam... Kam një fëmije 4 vjeç, edhe aji tashi ka emri djali, po, ka emri italiani, por Gjaku është Luka, është emri babin tim. Nga ju kemi tradita që do emri do të rast, po, që vendosni. Po, duhet bësh edhe një tjetër që pasaj të t'i bëm emri Shqiptare. Një nga ana Shqiptare, po, pa tjetër, pa tjetër. Qas të pëlqen këtu në Shqipëri? Pa tjetër, Shqipëria ka shumë kontraste, shumë paradoksi. Shikojmë për ditë edhe në rruga, për shumë një fokusimi i pari që kam parë, ku në realiteti, vërtet unë kam marrë 2009 për bëj pushime këtu në Shqipëria, shkova në Saranda. E një gjënë që më ka, jo goditur, por afër një atje bidona mbeturin. Që ishte. Ishte një persona që ishte afër, edhe afër ishte parkuar një makina luksose. Nuk shkonin të dyre? Jo, ishte një kontrasti që më ka treguar që në mungon... Ka ngellur mëndjet, ka ngellur mëndjet. Po, ngellur mëndjet, mungon të shtresa e mesme, ndoshta. Dy ekstreme.
Por mirë, edhe stili I jetës në Durrës nuk është pak a shumë si model italian. E ke dhe afër, e ke dhe afër Durrës bashkë me Italinë, Adriatikun. Jam më afër un nga Durrësi për Bari, sepse familja ka më afër Bari, që vllain tim që është në Milano, që është më larg se unë. Zakonisht una raca una faca. Po, tutto bravo, una raca. Po, jemi gjithë një familje, pse në jug kemi shumë qyteti të vogël që nga koha Skënderbeu, pse un kam studiu pak historia shqiptare, që quhet Arbresh, edhe Regno di Napoli që ishte Regno Federico II, kisha bashkëpunime me I famshi Skënderbeu. Me rëndër komtarë Skënderbeu. Absolutisht, po. Me gjatë, unë shikoj që ke projekte përse I përket Shqipëris. Po, unë jam gjithmonë një persona që shikoj për para, edhe kur kam patur pak vështërsia për pjesë infrastrukture, për bëjë stërvitja me fëmije, nuk kam dërzuar kur, edhe do vazhdoj ashtu unë, me ideja që do bëhet më mirë. Kur flet me italianët e tu, bashkë moshatarët e tu që janë në Itali, dhe naturisht pyesin që unë jetoj në Shqipëri, jetoj në Durrës, jam I martuar atje me I shqiptare. Po, si reagimi? Atere, do të them vërtet, janë nga 2-3 vitë fundit, që Shqipëria është shumë reklamuar në Italia, sidomos për pjesë e turizmo. Por në 2009, 2010, ku unë ka ardhë që, pasaj 2013, kam ardhë këtu në Shqipëria stabil, në mënyrë stabil, të gjithë shokut e mija pas universiteti ishën për Londra, për Gjermania. Një, pa, nërërisht. E ku unë të regova që unë do shkoj në Shqipëria, ishe një gjo veçante, këshu. Shikonin që, fjufo. Mendonte që ishe akoma, jo të gjitha, por kush ishte pak informuar, mendonte që ishte akoma lufta këtu. Këshu, guerra civile. Oke, je I lumtur në Shqipëri? Unë jam shumë I mirë, po. I mirë, I lumtur? Po, I lumtur, jam I lumtur, po. Uroj që të kalosh mirë këtu në Shqipëri, dhe naturisht edhe në botën e futbolit, të kesh sa më shumë progres në video analizë, pse jo, edhe në trajnim.